O Gjest, o Gjest, o yll, o dritë, o njësh, o bijësh, sa të durosh më shumë? Je i papamë, rob je i papamë. Si i fole mamit e babit direkt, edhe i the familjes jam mirë. Ose di e Gjest, po e pe najherë këtë video, du të dish se atë më shkrujt vllajim. Du të dish se jam me ty, plako, për që gja jam me ty. Okej, hapë derë nuk ka lidhje. Jena të tanë të rritur, mjaftueshëm për me kuptu sa loj nervash. Nuk jam me u prek askush pa prek. Nuk jam. Ene mënyra se si mori hov me tanë forcën, do thënë nuk ishte goditje me të ofendu, ishte goditje me të dhem, me të gjujt. Po e kam synin, sot e kam bë operacion, sa herë loton më dhem shumë, kam pas 4-5 raste sot që ashtu ka qenë puna edhe kam lotu edhe më ka dhem shumë, ene për ty lotova, shpirti im, ta prift Zoti marë mirë, as nuk dua si gja nga karriera jote, as nuk do bëj bashkëpunim me ty asnjëherë për çka ka ndodhur, as si gja, veç du të jesh mirë, ene du ta dish që shtu nga distanca se të kam shumë gjan, ene nuk e meritoshe çat gjan. Jo, çat gjan se meritoshe, Gjestini, jo zemër, jo. Çat gjan jo. Çat gjan se meritoshe. Okej, shahna, okej, më prek ke huna të shtyj, gabim kam bërë si të kam shtyj, shumë gabim kam bërë, po çat gjan si ndodhi sot me të hapë me të godit se meritoshe çat gjan. Jo. Jo. Unë jo ashtu, unë bën jo ashtu asnjëherë, kur, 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 kur asnjëherë. Përqafoj shumë gjithë respektin e dashurinë time për familjen tonë, për babën e për mamin tanë, e solidaritetin tim. Më dhim se Gjest, rob shtëpi mu dhim se. Mu dhim se ene për mënyrën se si të goditje nëse nuk e meritoshe. Je tipi ti si ti ngacmon, o vlla, ti je tipi si ngacmon, pa tjetër gjë njëna, tjetër gjë tjetër. S'kjo bigu, s'kjo loja. Me provoku nervat e tana s'ki gjë. Bro, I'm sorry about that, bro. I'm so sorry about that. Kur do të shikosh këtë video, veç du ta dish, po ta rithëm në herë, nuk dua si gjë nga karriera jote, se arrin të më thënë, bë bashkëpunim me Gjestin, jo s'bëj bashkëpunim me Gjestin. Gjesti ka rrugën e vet, unë kam rrugën time, se e di se do dalin 50.000 veta do thojnë e bani për interes. E di se njëna tjetra s'ka, nuk kena si punë me bë bashkëpunime, veç du shumë, uroj të jesh mirë. Uroj të jesh shumë mirë. Uroj të jesh shumë mirë, në të lumë, si gjaja e parë si bane. Ke dhoma e rrëfimit, si i thoj.